shumë shpesh edhe keni lexuar, por edhe besoj që e keni si pyetje, persona të cilët kanë probleme të mëdha dhe e the edhe vet, kanë frikë edhe me shku në toalet për shkak të dhimbjeve që përjetojnë gjatë defekimit ose gjatë procesit të jashtëshitjes, e stimulojnë zorrën. Sa mund ta dembeloj zorrën një stimulim i shpesht, ta themi, për një jashtëshitje më të shpesht, shpejt? Nuk është zgjidhje, domethënë stimulimi i zorrës për me zgjedh problemin e hemoroidëve. Po. Zgjidhja është në ndryshimi i stilit jetës. Po. Domethënë me fillu me pij ujë më shumë, më marr pak me aktivitet fizik më shumë. Kur gjo 30 minuta me dalë me ecje, me përdor lëngje më shumë, me ndryshu ushqimin, me përdor për mbajtje të ushqimin e që është i pasur me fibra, me përdor drithna më shumë, pemë, perime, dardha, kivi, kumbulla, mandarina, këto të gjitha ndihmojnë, sallatat e ndryshme ndihmojnë që me evitu konstipacionin dhe me pas një qarkullim më të mirë të feqeve në përzor. Nuk është zgjidhje të stimulohet zorra për me zgjidhje problemin e hemoroideve, po as konstipacionet. Zgjidhja më e mirë është kjo. Po ato rekomandohen vetëm në rastet kur nuk kemi një zbrazje ndryshe, atëherë duhet të aplikohen stimulimin e përmjet medikamenteve të ndryshme. Një lugë vaj ulliri në mëngjes është një praktikë që e bëjnë shumë pacienta? Ndihmon edhe ajo shumë, po në stimulim, në që në lehtëson qarkullimin e përmbajtjes në përzorë shumë më shpejt dhe mundet me ndihmu pacientët që kanë konstipacion. Ose kapslëk me një fjallë. Po. Për ndryshe vetëm edhe një të fundit, se edhe kemi ardhë 3 minutave të fundit. Higjena sigurisht është një prej faktorve që mos me u zhvillu edhe bakterit apo sëmundjet të tjera. Sa ndikojnë tushët apo higjena pastërtia në shërimin e hemoroideve? Zakonisht, kur nuk kem hemoroide në atë kohë duhet me bajt higjenën ma shumë në njërë që të mos shfaqem. Sigurisht gjatë gjithë kohës, po në momenti kur shfaqen hemoroide do më kom e detyru me shku ndoshta me bo pastrim matë shpesh të regionet anal, sepse më ndesh me pas gjakde dhe gjithatu. E përmenda dhe pak majret, hemoroide shkaktojnë krurje. Kërurjet masanej mundet me shkaktu probleme, irritimet lëkurore, irritimet të ndryshme, infekcionet. E po ashtë të gëllë një stadit të ndryshme. Në ato rrasës, normalisht që është domosdoshme që kemi një higjenë anale ma të mirë. Ta pasrojmë regionin anal sa ma mirë, sa ma pasë, në mënyrë që mos kemi... Të shëronë ma shpe. Mos na vide të infekcionet e tjena. Të cilat i përmenda ma herët, gjatë kërurjes me thajt, të cilët janë ti infektu, më irritohet lëkura. Dhe kalojnë. Masanej, nuk bëhë toaleti me njërshmë, ose pastrimi me njërshmë i regionit anale, dhe në këtë njërë bartët infekcionit dhe shfaqen probleme. Përdurimi i lickave të lagura, sa e mundet me irritu prezencën e hemoroideve të jashtme? Licka të lagura nuk e irritojnë hemoroide të jashtme, për kundrazi, mundë me mbajt një gjenë matë mirë të regionet anal, për nuk paracisin të një efekt negativ në shfaqen e hemoroideve dhe problematikat. E pyetja e fundit, e përmendi shëndritin ma herë të ushqimin tradicional, pasuli është pjesë e tryezave tona çdoherë, ju bën mira po jo personave që kanë probleme hemoroide? Pasulli është ushqimi cili ka shumë fibra, e nuk shkakton ndonjë pengesë, do më thonë, është shumë e rëndësishme, mos e qitë biber të djekës shumë, bibernat, do të me largu bibernat sa më shumë. Kreti kanë vete që kjo pyqje, me mish a bon me qenë? Mish i zirë, nuk para që të ndonjë problem të malë, normalisht në fazën akute në arruhemi gjithë, prej gjithë atyre, mirë po pasit kalon faza akute, fillojnë mu qecu hemoroidet, atë pacienti i këtë jetë ushqimit normal, të pas kujdes që me marë sa ma shumë ushqim të pasur me fibra.